Si nona Bashkimit, qysh po kaloni me Bashkimin? Me Bashkimin e shumë keq. Boll zor. Unë jam plakë, s'um pe kshiri. Ai po do me kshirë, me la, me shpërla. Me vesh, mi dhonë me hongër, krejta m'ja bo. Unë edhe kanjëherë s'po muj, po m'hip gjaki. Qështu. Kështu, kështu kur ta kshirsh nuk doket që është që është i smut. Amo, veç, veç shpia e di, se çfarë çfarë mundi, çfarë mundi bon nona me atë. E dersa t'jenë nona mirë, amo tane s'di çka bohet. Tane mërzi valla, s'di kur, mërzi, mërzi është shumë. Për nga xhepi. Tjetër sen s'po di çka me thonë. Po çfarë probleme ka? Po i smut, pi, pi 9 mujve si o smu mo. Nëpër doktore ka mos e ka mos. Edhe qare s'un i kene bo kurgjo. Sa u kon baba i vet ka mos e ka bajt, që djali e ka pas tri herë në Beograd, s'ka kurgjo. Ndim s'ka kurgjo jo. Unë ma shumë te doktori rri se te shpia. Kam ja majt. Ai i gjalli pi lyp krejta. Me hongër, me pi, mu vesh, mu krejt. Krejta, krejta, me të lame, me të veshme, me krejta. Domethonë, nona. Vetë, kurgjo s'bon hiq. Qat të hongme dhe atë hongme duhet mi nejtë gati, nuk ha paqt, a di? Amo, han, vetë. E, sa i përket punës, kur një farë kurgjo hiq. Jo, jo, kurgjo s'bon ai vetë. Hiq, as di mu vesh, bon vaki kanjëherë veç e lo me veshin. Shkon pullën këtu e përthekon këhon. Veç pe kshiri. Po duhet njëherë me ja përtheku naltin, tani me, me zhdryp te poshtë. S'mu, s'di mu vesh. Kushilica i del për jashta, pa ja ndreq vetë. Pantollës s'di mi ndreq. Vetë, krejt, me krejt, ja përse. Ama. Leva me pastru apo apo Krejt me pastru, unë e pastroj, unë e laj, unë krejt ja baj. Po. Zorit kanjëherë edhe stërpiki, e ka një farë parfimi. Me të mjenë e thotë era mirë, se do erën e njerëzve, do me la shpesh. Dikun 9 muj, 10 muj, ka pasën temperaturë, kallje, edhe pi atëherit, ka met. Shti momentalisht qato tabletet i përdor, pa ato tabletet nuk ka shans. Dy ditë ose tri ditë mos me pi, mend sulm të epilepsijës, sulmi mena ndihmshon. Ka ma se kanë bajt s'pi japin, ndihmë. Jo, jo, hiq. Bre në Bujanoc se kena pas, te doktori, unë më kanë çu në Bujanoc, katër venda në doktore kanë ku kom pas, në shkallë për pjesë, shkallë të poshtë. A këshishin për koc, a për krejta, për krejta. Mas më nami te ai Adnani e çu, poshtë. U kry tha kjo punë. Prit s'ka. Kurgjo në dynja s'ka hiq. Edhe nuk merrni kurgjo. Jo, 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 kurgjo s'marr, hiq. Po, jemi të njoftuar, edhe ky person disa herë ka ka bë kërkesë, ka bë kërkesë tek ne, e kemi kompletu landën, landa ka shku në sigurimin pensional invalidor në Vranjë, sepse atje punon dhe vepron komisioni për çështje të tilla. Sa i përket to letrëv, kum, e kum pas, jo një herë, shumë herë e kum pas. Në Vranjë, krejt doktor që japin pozitiv, komisioni, komisioni e odbit. Domethonë komisioni e kthen negativ. Kum pas edhe në VMA, është po në Beograd, edhe ata ja kanë dhonë krejt pozitiv, që i, i takon, domethonë, me pas kontroll, aj me atë me këshirë dikushi, këta, këta refuzojnë. Ky person është me aftësi të kufizume, jemi të njoftuar, neve na vjen shumë keq se këtij personi duhet mi dalë në ndihmë, por kjo nuk varet prej neve. Kjo varet prej komisionit mjekësor, ju thash edhe më herët. Kompletohet landa, shkon pranë komisionit mjekësor, shkon pala e cila ka bë kërkesë e dërgojnë atje, e vlerëson se çfarë të meta ka dhe prap komplet dokumentacioni kthehet tek ne me mendimin e komisionit mjekësor të nënshkruar nga ta. Një herë jam kon te direktori, edhe ai më ka më ka refuzu. Nuk jam komisioni çka të vendose. I Vranjës. Po, komisioni i Vranjës. Na s'un bojmë kurgjo. Qofse vendos komisioni, atëherë nuk ka problem. Te na, na krimi, amo. Mi ndihmu diçka. Ja, ai, ai që pe këshirë, halkë të japin edhe ndihmë ata që pe këshirin. Atë në as djalit s'pi japin, as atë që ai që pi këshirë, as kërkushit. Në rastet e tilla, kur kemi raste të tilla dhe e shohim se një individ i tillë ka nevojë për një ndihmë të tillë, ne herë pas herë kemi vendos njerëzve të tillë, sepse ndoshta dikush edhe nuk është i informuar, bare herë pas herë mjetet të cilat i kemi nga buxheti i komunës për raste emergjente, njerëzve të tillë t'i ndajmë, qytetarët sa janë të njoftum, munden mu i paraqit qendrës, me ardhë tek ne pa ndonjë problem, herë pas herë mund t'i ndihmojmë. Çfarë kërkese keni për bashkimin? Po, kërkesët me bazë me një farë lloj ndihme me mujt me ja bo, për veti, për atë, jo për muje, po për bashkimin me pas, sa do kudo, ndashte u konë një farë lloj ndihmimi, s'pe di ishte edhe une. Po me, me çka jetoni, a punon burri diçka? Po jo be kur ta thirret dikush një asene me maru malter po nëse s'ki me shka badiava po se jo jo s'kemi. Po a merrni ndihmë diçka prej shtetit? Jo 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 s'marrmi jo jo s'marrmi hiç. A keni marrë më herët ndihmë sociale? Po kemi marrë por na i ndalën. Rasim Avdiu, unë me sa e di, një 30.000 dinari kemi dhonë, bile atë e ka pru një, me, e ka dhonë mendimin, po na me vendim tonë e kemi ndihmu me, me, me shumë, ashtu më duket, 30.000 dinar. Unë kam informacione se dikendin prej anëtarët familjes e ka jashtë dikund, nuk i ka plotësu kriteret dhe është refuzu. Dhe që sa nuk merrni ndihmë? Ka vallai dy vjet, i ka, i ka dy vjet që s'marrim. Se për çfarë arsye i keni ndër? Po djali pse ka dalë jashtë? Po. Pse s'ka ndejt këtu? Po i ka dalë pi zorit, secili del pi zorit vallai. Pi qefit kurrë s'kish dalë Me pas pas këtu, kurrë s'kish dalë pi këtuhit. Që e di se ende jeton në kushte të rënda, por janë disa kritere të cilat nuk mund të kalojnë, mund të refuzohet nga ana e ministrisë tonë, atëherë ma mirë me kokë këto se sa. Por, megjithatë, kur është refuzu ai tash faktikisht veç ka dikendi një djalë jashtë, edhe na ka bë kërkesë në komunë, Këshilli Komunal ka pru një vendim të tillë, por mjetet na ja kemi nda dhe para disa ditëve, më duket ka një muaj ose tepër, i ka marrë një 30.000 denarë, sepse me ligj, në bazë të një rregullore të cilën e ka pruar Kuvendi Komunal, ka të drejtë ndihmë momentale mi ndihmu, kemi të drejtë deri në rrogën mesatare që është në komunë. E kështu apo ju ndihmojnë kështu? Po ka tundu, ky asini, vallai njëri shtin e kam pru mill, na di, na bishin mill, që të Ramazan, na kam pru vallai, po, shti s'muj me rrejt, po, ti të rrefsha, po Allahin s'un e rrej, s'ja hupi dikujnë, isha ta djere, s'ja hupi dikujnë, po. Valla Katastrofë. Mos me kon katuni na desmi, po falminderës pi tërno pi katunit tem shumë. Une vet jam që 12 vjet e smut, burri asht i smut që 3 muj, me kanilla, me me krejt po duhet mi ble, s'po kena ka me ble. Pe priti derën kur kush po ma çel me m'nimue, shpia n'pik katastrofë asht. Nan fëmijë i kam, dy i kam të martum, qertë Qështu djalin e vogël e kam pak të smut, Shabanin. Djali i madh po mundohet me na ndihmu pak me me pre me sakic dru, qëta qerat s'po di. Kush na ndihmon, Allah i ndihmo, kush na ndihmon apet Allah i falminderit. Dru dal vet baj me krah, burrin s'e lo, se është i smut qe tre muj valla, ju kallxoj drejt. Se mos besoni dokumenta që ku është, ku janë, krejt jau kallxoj. Bagrat kam me çu mu bo operaci, po duhet mi ble krejt të senet me termina. Pe çoj në katun me termin. Më vrajmë 50 euro, unë s'kam 50 euro, me jau dhonë doktorve. Marmi, marmi, mos marmi shumë ka pak, për fëmi s'marr hiq. S'marr hiq për fëmive. Po pse s'keni? Se mi kanë dalë, se qikat e mdhaja mu kanë martu, e gjali më ka dalë pi Bilikit, Qata s'mi japin, për fëmijë s'mi japin as një dinar. Veç socialna shka marrmi, edhe pi kallxo pak për ma herët. Pi gjemve po priti, pi Tërnocit po priti. Që do ka me dek, që do ka me, ka me jetue. Shpëtova s'më lonë as me dek as kurgjo hiç. Faleminderit edhe pi babës Vajës shumë. Ai po na ndihmon ma shumti edhe tjertë. Për mujin gusht, 833 familje kanë marrë asistencë sociale, faktikisht ndihmë sociale në para për familje. Këtu hyjnë edhe familjet me një anëtar, dy, tre, pesë e ma tepër anëtarë dhe shuma e mjeteve që i ndan Republika nuk është e njëjtë. Për një anëtar faktikisht minimumi është 7800 afër afër 8000 dinarëve, ndërsa sa i përket ata që kanë ma shumë anëtarë të familjes, që janë në gjendje të rëndë ekonomike dhe që i kanë plotësuar të gjitha kriteret që janë të parapame me ligj, deri në 26.000 dinarë, por shumë rrallë ndodh që dikush prej këtyre familjeve që kanë shumë fëmijë dhe shumë dhe të moshumë në familje që mund të marrin 26.000, sillet mesatarja 16-17.000 dinarë e kështu. Po sa i merrni ndihma sociale apo ju dalin? S'na dalin. S'na dalin, mos me kon katuni s'ne s'na dalin. S'na dalin. Po faleminderit pi pi katunit tem shumë, shumë faleminderit se me libra po duhet me i ble, me krejt unë po duhet me i ble. Qështu m'i kanë dhonë pak, mi ja kanë dhonë fëmijëve pak pa pare, që ato që ja kanë dhonë, do po lipi me i ble.